Tu vine era dele, bă, eu era tu. Mi era ketchup? Nu era tine, iar, nu, pu. Pompa, ce aia. Me qëllim është ta bom. Është ta bom me qëllim pisa erë, da? Po ta se më zunë, ishte tjë dhe gjë. Kur ta kapësh? Romeo, ko të funit është bëjt kesh me mua. Romeo. Ta thua? Po s'ka gjë. Jo. What? Dea. Do jet. Është ushim. Ha? Ushimi? Nga Argjira, nga Klea, nga Armanda. Nga Argjira për Graciano, nga Klea. Bravo, nga Armanda për Julin. Bravo, bravo. Endrik, është e jotja jo në mes këtu para nga Klea. Bravo. Sa bukur. Shumë bukur. Mos qani. Shumë bukur. O, sa qef. Bravo, Graciano. Bravo, Gjira. O, gaz. Pse qëtë të gazit? Si? Për mua? Falim dhe? Që fëshimi që njën e t'i gazit? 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 Po gaz, urdova. Au, gazi! Kur t'ja marrë dhe zinë, dhe t'marrë dhe tre lule. Jo, shifi për... Një duhe si 5 veta, qas veta. Një duhe... Një Graciano, ishte një kamo, për Graciano një ashtë. Po, ishte. Në fils. Po të marrë i shkate 5 veta. E, vendëm ne kena, u, ne të marrë tu, me. Lazian. Po të marrë, ishte një kamo. Pa e mera e se si buve. Thank you and very much. Ori ka më zdek shku! Më zdek shku! Unë i ka... Si kjo njërë të po hati. E si sa shkon me atë që po hati. Si duket ka patu të onë nga të dhe ka të gjatë që shumë. O gazi, pa jo shumë gjyre veçanë se kemi para si njerë. E, ti po qeshje më duket, e? O gazi, shime... Po qesh me batutat. E, me batutat. Kusha? To, vedem Suela nuk i ka sjell to. Sueles nuk i qoj unë të rëndafila, jo të më qoj mu. Kja, ku të jatë të gazi? Se kë gazi i ka kështu të. Të nga të smonë shumë, ja. O, zot me. Kështë nga të smonë? Wow, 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 s'ke shumë e ndurin. Po, jo, shi si po, ha, se ngjyrën këtu po, ha. Jo. Për zot e se prisa. Jo, të bëf mirë, ja, se këtë ngjyrën po, ha. Këtë që shef këtu. O, Almi, unë prisa e dhe për gazë. Faktën mu mi kanë si e lullë, ti po i hanë. O, gazë, mu më kanë dhuruar lullë që jetojnë për gjithmonë. E i gocë anë nesër mund të marrë dhe me beqarët. Edhe me beqarët. Na, do ti, do këtë lullet. Se me shmi me lullet. Jo, se janë simbolia. Qa lidhje ka, jo, është rrethe.